Avokatët e popullit të Shqipërisë, Maqedonisë dhe Kosovës u takuan në Pogradec për çështjet të drejtave të njeriut. Në lidhje me krizën e refugjatëve, Iglito Tozani ishte kritik kur tha se pavarësisht se u njoftua që janë gati qendrat në Shqipëri, ato nuk kanë kapacitete pritëse në rast fluksi. Shqipëria pret që nëse do ketë flukse migratore të në atë kohë të reagojë me shpejtësi, si çdo shtet tjetër të zbatojë konventat ndërkombëtare që ne kemi adhuruar. Ndërsa homologu i Maqedonisë drejtoi akuzën ndaj shkupit zyrtar për keq menaxhim të krizës së refugjatëve. Unë mendoj se mbyllja e kufirit nuk është zgjidhje, bashkëpunimi ndërkufitar me organet e Greqisë dhe të Republikës së Serbisë ka qenë shumë i dobët. Ndoshta edhe politika ka luajt një rol negativ se për këtë pranimit të mirëfill të migrantve, për hirë të asaj se kemi pas shkelje të procedurave. Për avokatin e popullit të Kosovës, Hilmi Jashari, shqetësimet e ngritura nuk adresohen nga kuvendet respektive.